kuptimi se sa është e shtrirë, sepse është e qartë. Jo, shiqoni, ne mas luftës jemi përballu, domthonë këtu në Kosovë është vendosur një regjim që është shujt, unë mik, i thom regjim, sepse ai mision domthonë ka vepruar pastaj me ligjet e aplikueshme të Jugosllavisë, të cilët i kemi luftu, dhe në kuadër të atij misioni ka pasur në vende të ndryshme, të cilat edhe sot nuk e njohin shtetin e Kosovës, dhe rreth 30 shërbime të huaja kanë vepruar një kohë të gjatë, dhe jo rastësisht ne edhe sot 25 vite mas luftës mirëme me vetveten, jo kush e vrova ato, kush e boni ato, duke amnestuar Serbinë dhe shërbimet sekrete jo miqësore ndaj Kosovës, edhe deri në fund kur tashmë policia Kosovës dhe institucionet e sigurisë ndalin një zyrtar rus në kuadër të UNMIK-ut me imunitet diplomatik, i cili ka qenë në pjesë e shërbimit sekret rus. Pra, çështja e shpionazhës ka qenë, është dhe do të mbetet. Mbi të gjitha është bashkëpunimi i qytetarë, i njerëzve që kanë informata me organet e sigurisë, në këtë rast policinë dhe AKI-n, për me mundën mi parandalue, që të njëjtën kohë me ngrit vedijen qytetarë, edhe përmes emisioneve televizive dhe debateve që mos më ra prej lajmeve dhe informatave të cilët servojnë në fakt misioni i aty në informatave është për me krijue ambient të përshtatshëm për me mujtën me operue shërbimet jo miqësore në Kosovë. Ndërko, këtë për fondet e Berisha, një qështë që është diskutuar në 2-30 e fundit, ka qenë edhe një bisedë që është publikuar një audio në qizim në mes të shefës e grupit parlamentarë televizit, vendosje dhe të kërkuarit për sulmin e Banjskë, atyre që kërkon edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, është një shqetësim për cilën unë menoj që nuk du të me thonë ne që mirëmi me politikë, se kërë thojmë ne kjo nënkupton ndërhyrje, po organet e ndërhyrjes në është avesh kanë fillu mu marën, sepse këtu po flitet për një personi cili në kohën kur është koordinue shefja e vetëvendosës me të, ai veç ka qenë në listën e zezë dhe i kërkuar për organeve të sigurisë për krime dhe vrasje që ka bërë në Kosovë. Kjo e bën më shqetësuese. Për ndryshe, komunikimi me politikan të minoriteteve, sërb, tush, bosnjak, i një kryetarit të grupit është normal. Mirë po këtu s'kem të bëjmë, sepse thash po flitet, do të thonë për një kriminal i kërkuar edhe nga shteti i Kosovës, edhe në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili pastaj ka bë edhe akt invazion terrorist nga Serbia me një grup njerëzësh. Pra, domthon kjo është tepër shqetësuese. Domthon ne deri tash folëm për bashkëpunimin e dy qytetarëve të Frizojit, po kur fillojnë me bashkëpunue edhe krerët e institucioneve, pastaj ato një lloj spionazhe. A ka shpionuar me thonë se për shembull ose me çanse po tregjë para një të cilët i ka shkput Berati jo çat shkurt asa tema nuk dihet, ne po folim për ato që domonën ngjyra zërit, domon shumë miqësor, si je, si kalon, ajo është spionimi dhe kësaj pasojë. Domon që nën kupton, nuk është komunikimi por për cilën dyshoj që s'ka qenë edhe i fundit, sepse ne kemi edhe një skandal të kësaj natyre që është bërë publike më herët dhe koordinimi domodin i partisë në pushtet me një kriminal ose në përgjithësi edhe me listën serb ska si subjekt politik për çështje ndihshme, siç ka qenë çështja e pagës minimale ku janë kon domo ku janë atakuar edhe veteranët e luftës, domodin e bën domodin shumë të dyshim misionin e këtij pushteti dhe këtij subjekti që është në pushtet aktualisht. Kryeministri po thotë se është montuar. Po shiqo, kryeministri ka u pudhën në obor, ai thotë montu, njërë thotë se kumpa, do më ajo është gjuhë për analfabetet funksional që e ndjekin, do më thonë, atë njërë cilve vesh më falë me një shpreje populore të katun dhe vesh undën mja eke dhe me shti me kulot në livadhë, se për nëshe një kryeministr, do më ne kemi rastën në botë, domon president, kancelar, shteti, që domodhonën për skandale shumë matë vogla se kjo edhe ka ndonë përgjësi. Dhe më mënu, domon me arsye të uve, domon bashkëpunini me Radojqiqin, duke thonë në të njëtën intervist që nuk e kam dëgjue, dhe mas një minuti me thonë që është e montunit, si pedi që o montunit kërse ke dëgjue. Domthonë, pra ato thash, e ka u budhën në obor, po ja që fati keq i Kosovës, me ndimën e pareve të Serbisë, sepse edhe rasti Martin Berishës duhet të shiquohet në aspektin e shpionazhës, edhe domthonë ndërhyrjes
të Serbisë, domethënë sepse miliona euro që kanë ardhur në Kosovë në prag të fushatës, ata kanë shku diku. Ata parë janë shpërndarë diku. Agjencitë caktuar e kanë bën PR-in e një subjekti apo një lideri të caktuar politik. Por sidoqoftë jetë, unë nuk duam të vazhdojmë atë tjetër pasi me këtë punë veç janë të marr organet e sigurisë për cilët kam besim se do ta zbardhin deri në fund këtë çështje. E qartë, zoti Berisha, shumë faleminderit që ishe sonte bashkë.